Tani, pavarësisht qëndrimeve qesharake, është e qartë që Avokati i Popullit i takon opozitës. Është e qartë, gjithashtu, që ju keni vendosur ta rrëmbeni Avokatin e Popullit. Por kjo nuk është ndonjë çudi e madhe dhe nuk duhet të na habisë, sepse tani që ne flasim këtu në këtë sallë, në një sallë tjetër po vendoset kreu i SPAK-ut, kreu i ri i SPAK-ut. Dhe aty janë mbledhur të gjithë ambasadorët, nuk ka vend për gazetarët, sepse kanë frikë se ju rrëmbeni edhe kreun e ri të SPAK-ut. Imagjinoni, imagjinoni se çfarë poshtërimi që po ju bëjnë ambasadorët, që po i bëjnë kësaj maxhorance. Kështu që ftoj kolegët opozitarë ta pranojnë se s'kemi ça të bëjmë. E kanë vendosur ta rrëmbejnë, janë lojëra të ulëta, të vazhdojnë ta bëjnë. Tani, diçka tjetër, zoti Kryetar, më pak e rëndësishme kuptohet, se rrëmbimi i kreut të SPAK-ut. Kam kërkuar një interpelancë, keni thënë që interpelanca është sot. Ju kemi pyetur nëse do jetë kryeministri apo nuk do jetë kryeministri. Akoma nuk keni dhënë një përgjigje. Nëse nuk është kryeministri, zoti Kryetar, kërkoj që interpelanca të shtyhet. Sepse kjo praktika juaj për të shmangur ballafaqimin është në shkelje të rregullores. Rregullorja është e qartë, zoti Kryetar. Kryeministri, ne kemi të drejtë të kërkojmë interpelancë ose me ministrat ose me kryeministrin. Ça kuptimi ka nëse kryeministri mund të zgjedhë të delegojë një ministre? Se unë po të doja interpelancën me ministren Koçiu, ajo ma tregoi herën e fundit. E marr në telefon, më merr në telefon, tha. Nëse ke ndonjë hall, më tha, më merr në telefon. Unë e merrja në telefon. S'kam nevojë të bëj interpelancë me atë. Unë kam kërkuar interpelancë me kryeministrin. Është një e drejtë që më takon sipas rregullores. Në asnjë gërmë të rregullores nuk është shkruajtur që kryeministri mund të delegojë dikë tjetër. Se çfarë kuptimi ka? Hiqeni atë, ndryshoni rregulloren që kryeministri nuk e kërkon dot. Faleminderit. Faleminderit! Zonja Topalli. Nuk funksionon me pyetje-përgjigje. Ajo kërkesa juaj... Po, pra, po. Dakord, pra. Unë nuk përgjigjem kur dëshironi ju. Do të dëgjoj, do vazhdoj procedurën dhe do të jap edhe përgjigjen e pyetjes. Në lidhje me rendin e ditës, zoti Kryetar. Keni fut këtu për të votuar një propozim që juridikisht nuk ekziston. Keni futur për të votuar një emër për cilin janë tërhequr të gjithë firmat. Tashti do ju bëj ju një ftesë publike si kryetar Kuvendit, nga një ish kryetar e Kuvendit. Përpiqu t'i thuash këshilltarëve tuaj, a ekziston në historinë e 3 dekadave të parlamentarizmit një rast që të hidhet në votim në seancë plenare një kandidat të cilit janë tërhequr firmat? Nëse ju gjeni një në 3 dekada, unë ju kërkoj ndjesë. Përveç kësaj, ju keni një ligj me cilin funksionon Kuvendi i Shqipërisë, dhe ajo është rregullorja e Kuvendit. Nëse ju lexoni nenin 72 të kësaj rregullore, aty është shkruar qartë, kthjellët, pa asnjë mundësi për të interpretuar, që në rast se deri përpara fillimit të seancës plenare dhe votimit në parim, tërhiqet iniciativa, nuk mund të fusësh në rend të ditës një emër të cilës janë tërhequr firmat. Ky parlament ka një memorie historike. Ju nuk mund të bëni sikur çdo gjë ka filluar në momentin që jeni ulur ju në këto karriga. Zoti Klosi, gënjeni. Nuk është e vërtetë se keni kriju ju dhe keni shkruar ligjin për ombudsmenin. Ligjin për ombudsmenin e ka shkruar dhe e ka votuar Sali Berisha vite më përpara. Ju gënjeni kur thoni që ja keni dhënë opozitës. Ju keni pas avokat të popullit deputetin ju tuj socialist. Ju gënjeni kur thoni se drejtësia është e pavarur. Ja, këtu keni deputetin që e keni pas për vetingun. E keni përdorur për të hequr të gjithë ato që mendoshit se nuk ju shërbejnë ju dhe pastaj e keni ba. E keni ba deputet. Po, e keni bërë shërbëtor të pushtetit. Ky nuk mund të jetë Avokati i Popullit. Ky është avokati i pushtetit. Dhe nëse as, as avokatin e popullit ju nuk e lëshoni, mbasi keni marrë dhe keni uzurpu të gjitha institucionet të ashtuquajtura private, po kjo është narkoshtet, absolutisht është narkoshtet. Kjo është vetëm narkoshtet, që nuk ngopet kurrë me një maxhorancë të vjedhur në votat e kaluara. Faleminderit. Zoti Balla. Kam kërkuar fjalën të... O, zoti, fal, vetëm po një replikë, po duhet ta hyjmë në... Zoti Klosi. Po, zoti Klosi replikë. Jozefinë, të gjithë respektin për ju, më vjen keq që u detyruat të mos tregonit të vërtetën. Ligji për avokatin e popullit është miratuar në datën 4.2.1999, ligji mbi të cilin funksionon. Ligj i cili i dha mundësinë këtij parlamenti që avokatin e popullit ta zgjidhte me 84 mandate. Pra, është krijuar mbas Kushtetutës së re. Dhe ne të dy, Jozefinë, unë dhe ti, kemi qenë negociatorë të 2001-shit, kur kemi negociuar marrëveshjen ndërmjet dy kryetarëve të partive, e cila qëndron mbi atë filozofi që thashë, të dorëzojmë pushtet për të bërë shtet. Presidenti i Republikës dhe dakordësia për avokatin e popullit është bërë në atë marrëveshje ku dikush tjetër koleg ka qenë aty prezent, përfaqësues i OSBE-së, dhe është vullneti i mazhorancës socialiste, që vjen dhe sot. Por ju bëni përsëri një gabim trashanik. Ngatërroni procedurat për paraqitjen e ligjeve me procedurat për paraqitjen e mbështetjes për kandidat. Çfarë do të thotë? Jo, nuk është fare njëlloj. Ligji e thotë qartë çfarë do të thotë mbështetja për kandidat. Deputetët paraqesin firmat, kandidati hyn në proces. Nuk e lidh firmën e deputetit me kandidatin. Çfarë do të thotë? Në qoftë se nga të gjashtë do të zgjidhet një tjetër, ajo që propozuat ju. Çfarë do të thonë ata deputetët që e kanë lidhur firmën me kandidatët humbës? Pra mos i ngatërroni procedurat. Prandaj thashë që ky avokat i popullit na nxjerr në pah ndarjen e madhe që kemi në kampet tona. Kush e njeh ligjin, kush e njeh shtetin, kush ka disiplinën dhe kush punon për të fituar. Ju vazhdoni, ngatërroheni, paraqisni gjashtë kandidatë dhe pastaj ziheni për ata të gjashtë. Problemi nuk është opozitë mazhorancë. Problemi është që ju nuk gjeni dot veten tuaj dhe kandidatët që propozoni në mëngjes nuk i propozoni në drekë, pastaj vjen i madhi i propozon në darkë, edhe në mëngjes ngatërroheni prapë nga e para. Sot në mëngjes keni qenë me emër tjetër, këtu në sallë dolët me emër tjetër. Zoti Balla e kishte fjalën. E kam dhënë për, për zotin Balla e kam dhënë fjalën. Hyri për replikë zoti Klosi. Zoti Nuk ju përmendi juve zoti Zoti kryetar, ky moment i rendit ditës është më i rregulluari në rregulloren e Kuvendit. Ka ardhur një kërkesë për ndryshim të rendit ditës. Spostim, heqje, si të doni ju. E keni sjellë sipas rregullores 24 orë përpara. Deri më tani, zoti kryetar, jemi në shkelje të hapur të rregullores se ende nuk kemi dëgjuar argumentin përse duhet ta heqim këtë çështje nga rendi i ditës. Kanë marrë fjalën disa, njëri thotë i bie patkoit, tjetri i bie goshtës.